A kupton, Po kozak. mirë mo ti e fal ato Zhulaj. tjerët e kapin. Po nuk ka mirë vllai, se është ofendim vllai, me rob shtëpie burr. Po mi më Po, pse zja, po pikërisht shkojmë. e mu? Thuj t'ja Po, them kozak, unë apo ilaçe shkon dhe te shkoj ta lagje bëjmë. me ilaç. kozak, Po mi ma është ata e them unë zhulaçi. ilaçe tjetër dhe të shkojnë ta bëjnë. Kozak, o kozak. Te pikërisht vetëm te Apo mu. shkon Apo shkon te lagja eme shkruaj e zhulaqit Po jo më vllai, se nënë motër ti pret durt Emilian Pjetra, më vdek familja. Me rëp shtëpie çka Pasha shkruaj. kokën e denarës ti pret durt rëp të shtëpisë. Pasha Durt ti pret. kokën e denarës ty Po, jo. po. Kjo është nej tjetër, bela ja pret dur, Aha. ty jo. Po po jo, mu, Si jo, po ha? vllai, mu, jo mu, ore, po kushdo qoftë, me shkruaj ashtu. Çe të thënë, o jetë. Po. Po çe të thënë, vllai, janë terezima. Ore, më ka thënë Edri me shkruaj. 5 vjet i muhabet Më edhe ka më shkruan thënë, ala. më ka thënë vlla. Edri. Më ka thënë Edri me shkruaj thuj. Po jo, ore, jo, po mi ma atit nuk i thash unë shkruje. Jo, jo më po them që shko shkruaj Po ti. e, tani e vllai im. Për mua është ulje vllai, tani tjerët nuk e di vllai, unë e marr si ofendim apo degjenerim apo. Për mua është degjenerim shumë i madh me më shkruaj dikush për shembull Kozak Zhulaq. Degjenerimi më i madh, do thosh ti shaka. Është po pra, është degjenerim me stil. A kupton? Degjenerim me shaka. A kupton? Ka dhe degjenerim me shaka. Ka dhe degjenerim ndryshe, ka dhe lloj-lloj degjenerimesh. Degjenerim me stil. E, shaka, më për qa ka degjenerimit se i qive rëp. Jo, më vllai, unë si pra, këto shaka vllai, unë si maj do të vllai. Shko Edhe ka ka, berrahe. edhe shakat kanë kufi o vlla. Shko ka berrahe, pra, që me thanë, më këse. Kur gjas po bën edhe me ra. Jo më vllai, jo se. Në rrezik me të met në dorë, rëp tej. Ej, duket se s'është normal. Ne, po me që s'është normal, me, jo se normal është ai, se më ardh me shku te shtëpia ime në 5 mjesit është normal ai. A kupton? Jo, rëp, me kenë normal nuk shkon kërkush kërkun. Jo, Mjesit jo, rrinë në shtëpi vet ai. Ai do fam djali, kupton? Do fam kurristim. Fama ka pasoja. Vllai. Të di më vazhdo, kush ka tofti u bëftër. Tu me pa hallet e mia o Eder, mos më ngatru mo, me shumë njerëz, me dit me kë, a kupton? Kush më respekton? Kush të ka thënë në herë mu ngatru me Kush kënë? më tha në i gjë, rëpt e motra, shoh hallet e mia, nuk du. Kush të ka thënë në herë kush a kanë pro mu ngatru me njerëz? O baba, A ti ore. ja shkërdhesha O gjigant, ore, qa po Kush të ka thënë? Mi mbrëma. Mi mbrëma, qa bërë. Po qa ka ndodhur o kozak, se se mora vesh. Asi gjau. I ishë më qa ka ndodhur, si gjë. T'jap një përgjigje vllai kështu, direkt kamikaz. Të doli llafi im kozak, të thash mos e afroni, e afrua të tëra të lloj parasiti, e kupton? Kur ja ju ja unë me lopata, ju jo ju, andej te je baba jësh, andej këte, ja, ju vinde gjyna, ha? Po tani la, o la, ha? Tani po kapeni me njëri tjetrin, nuk keni lidhje të kapeni me njëri tjetrin se. Po, ku është futur si Saddam Hussein në përbot. O vlla. Ti e di o zemra, gjo që vllajn, babalja të do dhe ti e do vlla. Më kupton, nuk janë këta pleshtat e vegjël, ja Eder e di më mirë se mua, nuk janë këta pleshtat e vegjël që bëjnë këto propaganda dhe situata në formë humori. T'ju Vata, vën o ti punë, baba, e keqe kupton, vllai? vaj, vaj, se nuk kam qef me majt audiencë me kështu. Unë kam audiencë, rë, bile sot më kanë bë dëm 1500 Po, euro. nuk se duhet s'kam të bërë lojë. biesh ti predh për grizlin. Vlla, o bëjmë një baba. muhabet për qefin ton, rrim në sa ato, nuk, vlla, unë kam audiencë dhe duke bë muhabet për qef o ti babar. Nuk e duket lloj. Vajte te burgu, i takova Mu ata sot- kapot, i takova ata kapot e burgu. Jo, s'kam vajta ne, nuk kam ikë, s'kam vajta lëviz ne. nga Shqipëria, ro, po kam për të shku jashtë. Jashtë. Do me thënë, po ku mos fol vende kufi do kalohen. Kufi do kalohen, po. Kam lëviz, jo, se do iki. Tani, baba, unë nuk kam nevojë vlla për audienca kështu. Unë kam audiencë, baba, bëj muhabet për qef këtu, muhabet kaposh, muhabet gangsterash, Muhabet horash, a kupton, për qefin ton kena audiencë sa të dush, pa bë kurrgjë, veç me bë muhabet për qef. Ku si ka mundësi që re ti predh e këti muhabetin e nivele të ulta, nuk e kuptoj të gjë, për zotin Allah. Vllai, unë Jo i shkova për te qefin ty, shtëpia, te shtëpisë. Unë i shkova në shtëpi. A kupton? I kam I vajte në shtëpi, e kozak, i vajte në shtëpi, e, po kur vete babai në shtëpi, kur jepte lopata, jo ju. Edhe i dhash edhe prova që në 5 mjesit rëp. I dhash dhe prova në 5 mjesit. Kush e ka fajin kozak? Një pyetje, sipas teje. E ke vetë fajin apo jo? Po, unë e kam fajin. I u jep audiencë njerëzve tallin dhe kalin, bëjnë dhe humoristik, mos si i ke dje në Klevisi Korçës, si the ti, andej këtej, jo të na bëj këto skema andej këtej bambu. Është konfidencë ola. E vërtetë. E shumë të, s'kam çfarë me thënë. Nuk kam Ta çfarë merr konfidencën për dobësi o babi, e kupton nga Edhe nuk e rekuperon më dot pastaj të thuash jo po pse ndodhi. Ndodhi ola. Të drejtë, vlla, nuk kam as çat as çfarë me justifikuar. Nuk ta them për veten, për zotin e madh, se unë gjërat e mia i zgjidh vet, ti e di zemra, po në kuptimin që Ke shumë drejtë vllai. Të kujtohet si më shante mua i pa i bërë gjë fare, pa asnjë lloj gjë vlla, dhe kam futur i pari me 3000 veta në live gjithmonë. Si kam thënë asgjë. Tani kur ti je skizofren, je me zanak sa nuk është faji im o zemra, kupton vllai në ndapi i krahun. Nuk ta ka faj njeri, as ty, as mua, as tjetrit. Njerëzit futen për humor, tani po tjetri shkiti dhe ngelci me ty, s'është problemi im që isha në live, më kupton vllai, sado që të ngelet qefi ty, ta them seriozisht, për zotin e madh. Arri ta kuptoj pa e ditur muhabetin, arri ta theksoj, edhe me detaja. Edhe Kozi është i, i frymë edhe me gjana tjera, me fjalë tjera, me gjana tjera dhe Po s'duhet të Edhe ngeci ky Kozi o Eder, dëgjoj do vllai, shfryj, edhe ti e do duhet të shfryj shoh, dikun nuk duhet të po, ngeci do Kozi shfryj. pikërisht në këto detaja të vogla, e kupton? Ore, o babaj, e njoh Kozakun personalisht edhe Kozakun e di se si është Kozaku, ban gallata, kështu gjana, shqeshe, është ndryshe, shumë djalë i mirë personalisht, edhe për atë zot, nuk është frigacak Kozaku. Kozaku nuk ik me nuk ik me nuk ik me vrap Kozaku. rëp. Shko çi vllai, Kozaku- di çfarë të them vetëm një gjë Kozaku- Kozakun Eder. Dëgjoj mu, Kozakut mund Jo t'i ti bëj bish. shefin, jo Po ti me bëj ik, shefin nuk Kozakut. ik me Të them rëp vetëm shtëpia. një gjë për Kozakun vlla me. Kozaku ka futur gjysmën e çunave që janë çuna rruge, i ka futur në WhatsApp me nivele rop në pith. Është i vetmi të më vdes Inter për zotin e madh. Dhe na njëre e ulin Kozakun të dalim më të mëdhenj të të tjerët. Dhe ky e di vetë muhabetin, flasim Po, muhabete private. Për zotin e madh, lidhjet s'mund që ta ka ulin Kozaku nuk ka Kozakun. pith motrët i këtë. vlla. Jo, Mund ta ti ulin për shef. Kozakun, jo. Rëptë Kozaku baba, ban e di pse kam gallata. lidhje, se jam djalë i mirë baba, kur nuk të Të shesim duan vdek çunat mo. vlla, të duan Më çunat. duan se jam i mirë, se më njohin. O baba, kur kur për kokë të familjes nuk kam prej njerin besë, e kur se kam shit, edhe me u vra me ty tani, nuk i nxjerri sekretet që kam me ty. Me u vra tani, nuk t'i nxjerri sekretet. Edhe njerëzit më kanë pa, kam 7 vjet këtu, e din kush është Kozaku, e din kush është Koz tjetri, e din kush është tjetri. Jo, mor tjetri. të të njohin për internetit, po. Po jo, të ka, që po të më njohin ka edhe për personalisht. Allah, po edhe personalisht nuk njohin. Tani më shohin në edrë që bëj edhe ndonjëherë këtu, që dalim nga vetja, bëjmë si rrota Po kari, atë që ka vendon një pyetje, po atë që Ta ka ta vendon don në Napoli. puna, ta Pse e don ke puna, vesh? Jam punë më edër Pietra, bur, jam punë vllai. O Kozak, një pyetje, po atë që ka vendon në Napoli, pse e ke vesh? Se është me tendencë ajo. Je legjenda. Që intrigante që është. Kamorra. Ka mora, o baba. Është i mirë për zotin, është e disa është ndryshe komplet në jetë private është ndryshe Po e njoh, mo baba, e njoh, e njoh. E, S'kena pikë prish respekt shef. edhe për ty, o Eder, dhe për Kena ty dhe për prish atë shefi burrazerin herë me tënd, te, se jo. Kam folur në privat dhe me Emiliano, jemi çuna të amën baba, për zotin e madh. Dhe për ty, dhe bashkë kemi folur. E diti. Po, po. Jo, mo Kozakun e dojmë fort Kozakun. O Kozak, o legjend. Do ta nxjerr një herë të atë antiklubin se ke fiksime, kupton? Jo, vetëm i gjë cigaren, kam dha. O Eder, me rob shpije, kur je shumë i famshëm, ma zemra vajt, bi në mendje, të ka kaluar ndonjëherë në mendje Kozak që do vdesësh, të vdesësh po ta di që do vdes baba, larg qof, jo dëgjo këtu. Baba, di e të them vetëm jo, një gjë, që po ta di që do vdes baba, jote kujt do t'i ngelet? Sa njerëz do marr me vete. Kujt do t'i ngelet pasuria e Kozakut? E kupton? Jo, nuk ma kari pasuri hiç. Do të vdes. Si të vdes, nuk më ha kari se kush po e merr Jo, pasurinë. dëgjo vllai tënd. Si ishte ajo Kozak? Edhe ai që mund të të vrasi një ditë do vej në pithë të robëve. Dëgjo Edhe vllai, ai do që mund të vdesi dhe vrasë ai, një vlla. ditë në pithë të robëve do vej. E kupton vllai tënd? Qa shprehje dhe babaj. Të Aurin, vdek, thot aurin, ky, shko baba. qa komplimenti na bën njëri, të vdek qa të përmban pragu. Po më kanë vdekur të tërë o la, tani vetëm të shi rob ty se gjë tjetër s'më ka ngelur, e kupton vllai? Po nëse faleminderit. Kali vlla, na vjen bashkia, na vë gjoba, na fike. Vi rregulla mua Kozak se Jo, jo, vlla, Ore, vjen ato të bashkisë janë vërdallë. Unë era për ty tani. Kupton? Është është në Mungon burg ai. respektin, e kupton, po më vure rregulla. E, Ti e di që unë jam i parregullt, e kupton vllai? E di vlla, po janë këta të bashkisë te vërdallë, po na çajnë. Jam delezez e fisit, ta kesh parasysh, pa bërë gjë, e kupton? Thjesht imazhe Po negative bëse, në kush je jetën. ti më vlla e burr? Se më fiksove më vlla, Një se pas një bojaxhi, o vlla, një bojaxhi. Më ke shkruajt i emër tjetër i ditë më vlla. Fute çik kamikazin ose të ka respekt për ty. Fute çik o zak. Jo vlla, nuk e njoh. Lere vlla se na prishin, nuk futem më o baba, do rezervohem, të keqem vlla. e. Do futem me njerëz, ja kupton kështu që e kam sigurt që nuk më ulin ose nuk më shajnë. Unë 50 euro kam në xhep, po më kërko 200 Po në më privat, ule, e ja kam kupton, vlla çdo se kush më do fute më ule, për bishe zotin do e i madh, them, më ok, vënë në disha siklet. faleminderit, edhe jam të ik bablo, se nuk kam më nerva me u marr, jam lodhur. 50 euro ka vllai në xhep, po më i kërkon në privat 200 që u futa më, që më fute, e kupton vllai se më vënë në siklet për zotin. Kaq kërkon vllai në aty. Nga mua bre. Ki çik më sh... ki çik. Me ty e ka kja Beni, o small boy thot. O Po, është Picolino. italiane. Më rob shtëpia disa lek më ka gjuajt. Beni, thank you. I mos e kam pa. Kam Tu pa më sorella mia, ho tanto tanto rispetto. Ore po Adesso tuta io mirë, ore mirë bluza që është e Napolit, po tuta qa marke i ke se jam kurioz se i ke bëshë, i ke blu. Jo, po kam veshi kostum Adidas Pablo. Ah, lëre. Lëre, lëre, je all inclusive. Sa të bën ajo varsja gold, e ka parasysh ti? E, ma kozak, ma kozak. Kozak pallati. Ka pa pas i varë se dikur, o babaj. Ka pa pas i varë se dikur sa gishti 10 gram. Ke i shen, ke i shen, ke i shen dhe në live, për zotin, Ma e mbaj mend, ke i I shen ko dhe e në live. varë se te. Ke i Sa, shen dhe sa në janë rrit ato live. varë se. Pablo, katere, Ka shku varë se ka 200 gram, te 300 gram. Kozaku qarkulla me diamante me gjëra, va, është nivel tjetër, është illuminat tani. ja. Po pra, atë është kozaku duhet me, me e kuptu se ka edhe xhelozi. Super xhelozi, vlla, për zotin e madh. Ky ka qef, Ore, ka kot qef nuk edhe tha me i i- si tha reklamu i- i fije. O Eder, si tha i Artan Hoxha, ik me një tigër në Vlorë, do të thonë çfarë është kjo macja, e ke parasysh ti vlla? Ah. Edhe punë e kozi. Kozi i reklamon aty, dhe e kot nuk i blejnë. E më ne tjerët edhe Po, xhelozojnë. Po kush je mor zemra, nuk dalin komentet o vlla. Kush e kam i rob follow më vlla, po kanë shkruajt i emër i ditë më vlla. Po të shkruan njëri o vlla. Është shumë i rëndësishëm ky person jo vlla që jam unë dilemë. do t'i hidhja Po, si, 1000 ma euro, shkruaj thot ai, kod, po o vlla, më që ta di që je ti. Më Ma ka bërë shkruaj blok kod. thot njëri o vlla, do t'i Ai hidhja që të 10 rreth yuan. tavo, oho. A, ba, ba. Zhbllokoj çik të çunin o kozak se po shkruan njëri. Kush jera. E di, se nuk Ai- shkruajt atë ai- tjetrën. Se Ai nuk po shkruajt shkruaj atë ti aty, nuk tjetrën. ai blloku, jo. Ai, e di kush është Edra, rëp pasha kokën e familjes. Thank you, thank you. Nuk e besoni. ve. O Nuk ka ti, lidhje o më kozak, shumë. falenderoj Ej, Benin o vlla, se Eder. po na respekton të tërëve o vlla. Beni, Beni, ej, është shoqja Eder, jote. Nuk ka lidhje me kështu. Ka lidhje me kështu. Është inteligjent, e vlla. Është më e fortë se kjo. Ka pushtet, vlla. Kozak Jack Sparrow, Kozak Jack Sparrow. Pushtet nuk ka lidhje me këtë, është me këtë. Ai që më rref ta, është i vetmi person që më rref në tavëll, më vdek motra. Jam lojtari më i fortë në Ballkan. Mund të rraf burgaxhi me 30 vjet burg. Mund t'i rraf në tavëll. Njerëz me 30 vjet burg i rraf në tavëll. Dune i burgaxhi që ka bo shumë burg dhe të jetë lojtar shumë i fortë në tavëll. Që kur të los tavëll, të los me dëshirë. Mund të Hajde vi tavëll. nesër të rraf. Nesër do të vi tak merrem, po je lojtar, je lojtar qylc. Ke qylë rëp të motra. Ha. Ta dish se mu, kur më ke rraf mu, më ka rraf për herë. Është i vetmi njeri që unë nuk e harroj gjithë jetën derisa të vdes, që më ka rraf tavëll. Asnjë. Më kanë rraf. Do me shku mu rraf Jo, më prap. kanë rraf edhe një, dy, tre njerëz tjerë, kështu po them me të rraf rëndshëm. Po mua pse më kanë thënë që ke i, kur ke qenë i vogël qëlloje me tulla ti dhe ike me vrap. Ke qëlluar dhe ti. Për zotin, njerëz që të njohin ata. Serio, ore Valla, duke seriozisht, tallur pse kajnë, qesho, baba, pse tani. qesho vlla. Po tallem. Shite shpejt sot Baba. do Kozak. Qëlloje me tulla dhe ike vlla. I Kami në pjellë, në situatë. Të më vdes intero. Ore me tulla kena gjujt edhe na se a ken më i madh ai me na pa Po, kap në dorë. lagje, lagje me tulla. Me na pa kap në dorë na kishte thyr mes, u do të me ja fut tull krejse me ikrë. Vlla, unë rria në rjesht të parë se kur qëlloje tullën nuk e hidhje kur te të parët, e hidhje në mbrapa. Hapesh i kokat në mbrapa, e kupton? Prandaj nuk kam shenja vlla jot për zotin e ëmër. Jo, jo, shife, une jam rra shumë i vogël. Edhe u rrasha me të mlej. Se ke zemër, po ai mallit është se ke ti zemër, ai me i grusht Unë të më për të tokë. kam, vlla. Direkt. Unë tak në Sa tokë, ta mirë, shif gajtë, ku unë ka shkruaj. tull, gur, tull, Na gur, shkruaj kresë direkt, dhe tani. vrap. Tulla është me të hellë në tokë. Kanë qenë kohë të tjera atëherë o Eder, për zotin. Po atëherë, a, Nuk shaj Dhe mu njeri vlla, atë i se rra. shajnë tani vlla. A e sheh. i rra, edhe i ke lanë dorën, kur të ka rra, ose e ke rra, i ba shok me te. Po Kozak, atë bluzë nuk ma dërgove mua, më Ore, gënjeve. se kam numrin tënd. O vllai, unë jam pra ai jam, pse më shkruajte në WhatsApp, unë jam. Ai ufo Gjon që ore, patate, o e patate. kam ndru numrin. Atë bluzën ma E bëre kam ndru, dallaveri, se nuk ma ma dhe atë shpërndan, bluzën, ore, lajm. Kozak. A vlla, Atë bluzën nuk ma dhe mua. do ta jap me rëp shtëpi. Biles nuk e kam gjetë, rëp po e kam te shtëpia 90. Me rëp, e rëp ta e mori dhe shife. Qa? Jo, nuk i e si zë. Po, po jo më vllai si të shes unë ty më për kokë çunit, o vlla, çe të thon ti. U shes unë ty. ore. Unë ty nuk të shes me rëp shtëpie, edhe me më vra nuk të kisha shit për kokë dhe Nuk ka shans të më lënë mua kapo të më vdes Inter Ma me zemra kapo vllai, deri se në kam vdekje parë, është, vllai. Duken ti që shes, da. Jo më vllai. I herë shkruje komentin e pse. E Ka shkuaj 10 tera ja, lexova 10 tera të komentit, të më vdes Inter, nuk ka shans të më lënë mua kapot, vlla. Gjithmonë me kapot, e kupton? Bile një nga kapot më fali këtë antiplumbin, sa baba nuk i dihet, e kupton? Mund edhe të kërkojnë që E është Ederi, nuk dua të bëj tipin tim vlla. Për Do zotin, vi, se do vi është djalë nesër. serioz Ederi. Të E më diel vdes është dua. nesër, Isha në e diel. live-in tim, e dini ju çfarë do Prapë t'ju në thosha. shpejt, po, E të kesh qenë vllai. Në qa ore do e le? Mundohemi me pozitivitet ta. Takime baba, që me ta thënë nuk e beson baba, me rëp shtëpi. Takime të rëndësishme, me ta thënë nuk e beson. Janë këta të lapsit vlla. S'era mu vlla, unë jam një bojaxhi, kam pikturuar në shumë shtëpira. e kupton edhe. Do do të dajnë vend, do të dajnë Jam vendin e një kuqarit allë që bashkit. punoj me 20 euro metri katror, me boj, Buona kushdo, notte. më kontaktoj në DM vlla. Një rëp që me i thënë njëri s'beso për kokë çunit. Do me zanë vendin e kryetarit bashkisë Kozi, o baba. Rëp me i thënë me i thënë njonit nesër, ka takoj s'beson. Pasha kokën e familjes, Mara, nuk logjika. është, nuk është këtu, është këtu. Është me laps e letër, dha. Po Kozak, Dhe thot pse, njëri, do, tu, pse tu përmend mafia njerëzit albaneze, valla, thot, këtu no, bën Jo, një po më skema. shkruan në valla. WhatsApp, o vlla im. S'po përmend. Janë është shoku im, o vlla, është vlla Po si im. përmend njerëzit o valla. Po shoku im është vlla im, o vlla, më shkrujti. Edhe s'po e përmend, thjesht po i kthej përgjigje. Është këtu në live duke komentuar me adresën e vet. Po mirë o çunat kanale. po, Jo, më nuk është me hadhe ky, o vlla. Ky është, E futet me kalu kohën me pa Kozakun. vlla, ky është drejton vendin ti thua me hadhe. Jemi nga trutë e këngës ti. ore. Nuk ishe Vlla, es nga ti nuk e di o moderatori. Jo, Kozak, më do vlla hyrjen. im. O Komento Kozak, pak. doja, doja të deklaroja aty se është dhe Ederi, ju nuk e dini vlla që ndërhyrjen që i kemi bërë Maduros, kam qenë dhe unë vlla. Kush është Maduro? Atë që kapën në Venezuela. Ah, atë që kapën atë president. Isha dhe unë atë ndërhyrje. O, qa Prandaj nuk e isha antiplumbin, se kam qenë atë natë. Më shkruaj shoku çfarë dallavere jep. Ore, kena, kena president gangsterna, ne, kena president patatina, vlla. O vlla, ju nuk e dini historinë e vërtet, Maduro kish pit një vizë dhe nuk po i tek ai kari, ne ishim me infrarosi, donte të ishinte gruan, e kupton, e kish vënë në pekorin, në pozicion dogu, dhe nuk arrinte dot, e kupton, edhe ndërhyra unë, hapa derën. Kisha një, isha i veshur me tuta, ja dhash unë tutën Nike, që u bëj i famshëm, të më vdesi dhe ishte tuta ime ajo. vlla. Më kritikuan të tërë, baba, mos ik me Kritikuan të tuta, tërë andej ti vata me tuta privat, Nike, me njerëz, kostum kush Nike. është? Për zotin isha unë. A, mër mafje, ta dish ti kush është ai, se beson, va. Drejton vendin, va, drejton vendin. Imagjinoje vetë, drejton pushtetin. O vlla, jam polici i FBI-t, o vlla, jam jam e Drejton dikosi pushtetin.